candidatura. Dhe në ta tre kandidatura ato bajnë përzgjedhjen që ata shohin më të arsyeshme. Në sa animi që kanë bërë deri sot edhe të administratorëve nuk është një kriter. Nuk është një kriter. Ne kemi diskutuar gjatë, kështu na mirë presim, janë dashamirës, por me na bëri punë. Në më që dhe të fisë në kërë asë janë.